mirë me punë politike, andaj që marrin lekë të veçanta. Unë jam një ish minator që kam punuar 20 vite në minierën e Adarupit. Edhe jam plagosur, kam ndenjë 11 muaj me paterica. Edhe pra vuem, jam i smur, kam erdhur këtu. Edhe ndihmën nuk kishin dhënë shtesë, vajta dje në sigurime, tash më takon as më takon. U ka dhënë atyre që s'u takon. Jepja pensioni atij që i takon. Atij që s'i takon mos jep as një kokë leku. Zotëri deputetët, ju ka zgjedh populli. Shërbeni për popullin. Pse shërbeni për moshën e tretë? Ta janë të gjithë në prag të vdekjes. Jemi një moshë 73-74 vjet. Po si rrohet me pension 200.000 lek? Unë 200.000 këtë muaj mora ilaçe. Ku të rroj unë? Si të ha unë? Ku të ha unë? Pse s'na vjen media ne këtu? Media, ne jemi njerëz të urtë, ne nuk hedhim me gurë. Ne nuk hedhim me gurë, ju na keni hedhur me ujë, ne jo me gurë. Edhe telefonat e keni vjedhur i koni gjotë, na keni gjetur gjë. Nuk hedhim gurë e kapsolle ne, jemi njerëz të urtë. Na jepi statusin, na jepi statusin se nuk të ndahem.